Jetesa në qytetet e mëdha ka edhe kosto shëndetësore. 5-900 persona në Shqipëri vuajnë nga astma. Mjekët japin alarmin për shtimin e shpejt të pacientëve me këtë sëmundje, kryesisht të fëmijëve të vegjël. Në dekadën e fundit është shtuar me 50% numri personave që vuajnë nga probleme serioze të frymarrjes. Një nga shkaktarët kryesor është niveli i lartë i ndotjes. Hermetizimi dhe largimi nga natyra na ka minimizuar infeksionet, por ka rritur alergjitë. E dyta është ndryshimi në stilin e ushqyerjes, që gjithashtu ndikon. E treta është ndotja atmosferike, e cila fatkeqësisht grimca ca profite të poleneve i kthen në grimca agresive, duke ndikuar në strukturën e tyre. Pra, sa më pastër ajri, aq më pak alergji. Sa më ndotur ajri, aq më shumë alergji, pasi grimcat agresivizohen. Në ditën botërore të astmës, mjekët bëjnë apel për diagnostikimin e hershëm të personave që kryesisht vuajnë nga alergjitë dhe kanë probleme me frymarrjen. Por cilat janë shenjat e para të astmës, veçanërisht tek të vegjlit? Shenjat e astmës janë tipike, është marrja e frymës, fishkëllima në gjoks, kolla, shtrëngimi në gjoks. Janë krizat e astmës, të cilat janë shumë të shpeshta natën dhe në efort fizik, apo në kontakt me alergen të caktuar. Është një sëmundje që diagnostikohet, por duhet që një pacient që bën të ftohura të përsëritura, më shumë se 2-3 të ftohura brenda 2-3 muajve, ai patjetër duhet të konsultohet nga alergologu për të parë që nuk është një ftohur e thjesht, por është diçka tjetër. Nëpërmjet testeve të alergjisë, spirometrisë, ne konkludojmë në diagnozë. Astma është një sëmundje që nuk shërohet, por mbahet nën kontroll përmes medikamenteve dhe vaksinës që aplikohet sipas rekomandimit të mjekut. Në vendet e zhvilluara, astma konsiderohet një sëmundje madhore që prek 12% të popullatës.